Prokuroria e përgjithshme Ina Rama deklaron qëndrimin kundër idesë së ministrit të Brendshëm Nishani për t'ia kaluar barrën hetimore policisë së shtetit. Nga Pogradeci gjatë një konference për kuadrin ligjor për pastrimin e parave, numri 1 i akuzës shqiptare theksoi se ligji i jep prokurorisë kompetencën për të kryer hetime. Për të bërë ndryshime në këtë pikë, sipas zonjës Rama, duhet të ndërhyet në kushtetutë. Mendoj që kuadri ligjor është plotësuar për sa i përket mundësisë policisë së shtetit për të bërë hetim. Në qovë se do të flasim pastaj për të kufizuar të drejnë prokurorit për të bërë hetime, apo përfajsuar akuzën gjyqë, mendoj që kjo është një që lidhet me funksionet kushtetuese që ka prokuroria, nuk mund duhet në kuadrin e një ndryshimi procedural, duhet preket kushtetuta, në qovë se do të pranojmë që prokuroria nuk do ketë këtë pozicion kushtetues, po do ketë një tjetër, përshin të diskutim që ja vlen të shtrohet. Por përsa kohë që kemi këtë funksion, këtë pozicion kushtetues, mendoj që këtë kompetencë prokurorisë nuk mund ta prekim me akte tjera. Reagimi erdhi pasi pak ditë më parë në studion e Vizion Plus, ministri Nishani hodhi idenë se policia duhet të ketë drejtimin e hetimit të çështjeve, propozim që mbështetej edhe nga një raport i publikuar i Pamekës. Është hera e parë që unë po e them, për të parë dhënia së drejtës hetimit policisë.